Kryetari i Aleancës për Shqiptarë Ziadin Sela e ka konsideruar si sulm skandaloz ndaj Kosovës incidentin me presidentin e Kosovës Gjozë Osmani në aeroportin e Shkupit. Sela ka kërkuar që për këtë ngjarje të mbahet përgjegjësi dhe të kërkoj falje qeveria e drejtuar nga Hristian Mickoski. Aleanca për Shqiptarë dënon ashtu për provokimin e rënd ndaj Republikës së Kosovës përmes sjelljeve skandaloze të zyrtarëve të aeroportit të Shkupit ndaj presidentes së Republikës së Kosovës Gjozë Osmani. A i kërkoj urgjentisht që autoritetet kompetente të hetojnë dhe të sankcionojnë të gjitha personat përgjegjës për këtë sulm skandaloz, dhe autoriteteve të presidentes së Kosovës duke shkelur të gjitha protokollet dhe konventa ndërkombëtare. Qeveria e VMRO përmes vasalve të vlen duke mos u mjaftuar me degradimin që u kanë bërë shqiptarëve në Republikën e Maqedonisë së Veriut tani tentojnë që të nënçmojnë edhe ofendojnë edhe Kosovën, madje deri edhe te presidentin e Republikës së Kosovës Stojmëtej ai. Për partinë që Sela u dhehesh, ky rast është një incident i thjeshtë, por një provokim i rëndë për cilën duhet të mbajmë përgjegjësi dhe të kërkojmë falje, nga i pari i qeverisë deri tek personat që kanë qenë pjesëmarrës në këtë rast. Bekim Kupina, këshilltar për media i presidentes së Kosovës Gjozë Osmani, ka thënë se në aeroportin e Shkupit, presidenti sigurimi ka tentuar të marrë telefonin personal, por ai ka treguar se Osmani ka refuzuar tek se ka hasur rezistencë nga pala maqedonase.